Përshëndetje. Operacioni i SPAK, bazuar në përgjimet e Sky ECC sjellë nga partnerët belgë, ka ekspozuar sërish një realitet dramatik, shndërrimin e shtetit në narkoshtet. Nga institucion që merret me mbrojtjen e qytetarëve dhe lufton krimin, policia në shumë raste, tashmë të dokumentuara, është shndërruar në dorë të zezë të krimit në punët e shtetit. Dosja e fundit e SPAK përfshin një rast tronditës. Rezart Kaçi bashkëpunonte me grupin kriminal të Inez Hajrullës në kohën kur ai shërbente si shef krimesh në Vlorë. Ai jo vetëm e furnizonte bandën me informacion për rivalët, por edhe dekonspironte operacionet e policisë dhe të partnerëve ndërkombëtarë. Në këtë dosje dokumentohet porosia për një sasi prej 400 kilogram kokainë nga Amerika Latine drejt vendeve të Bashkimit Europian. Një pjesë është trafikuar nga Spanja drejt Gjermanisë në dhjetor të vitit 2020 dhe është sekuestruar nga autoritetet gjermane. Dosje si Metamorfoza, Flakë në det, Çopjat dhe Çelajt e shumë të tjera kanë një element të përbashkët: zyrtarë të shtetit si pjesë integrale e strukturave të krimit të organizuar. Ata policë që në kohën e Saimir Tahirit merrnin përqindje nga parcelat e kanabisit, në kohën e Sandër Lleshajt dhe Taulant Ballës evoluan drejt një kriminaliteti më të sofistikuar, duke porositur kontenierë me kokainë nga Amerika Latine për tregun europian. Oltion Bistri, kryepolici me 5 milionë euro pasuri, është pasqyrimi i këtij progresi në kriminalitet dhe regres të shtetit. Tonelatat e drogës të qarkulluara nga narkotrafikantët shqiptarë me ndihmën e strukturave të kriminalizuara të narkoshtetit të Edi Ramës janë një realitet dramatik. Miliardat e këtij trafiku pastrohen në sektorin e ndërtimit në Shqipëri me lejet e dhëna nga vetë Edi Rama. Rreth 14 milion metra katror leje ndërtimi, një volum i paprecedent që krijon terrenin ideal për pastrimin e narkoeurove, janë një fakt. Është e papranueshme dhe e padrejtë që pasuritë e krijuara nga krimi të mbeten thjesht nën administrimin burokratik të shtetit. Ato duhet t'u kthehen qytetarëve. Në këtë kuadër, kam paraqitur një projektligj i cili parashikon që pasuritë e konfiskuara nga krimi i organizuar, apartamente, prona dhe asete financiare, të përdoren drejtpërdrejt për familjet e efektivëve të rënë në detyrë, për familjet e qytetarëve që kanë humbur jetën si pasojë e përplasjeve të bandave kriminale, si edhe për çiftet e reja që sot e kanë gjithnjë e më të pamundur të sigurojnë strehim në Shqipëri. Pasuritë e krimit duhet të përdoren për të mbështetur familjet që kanë sakrifikuar për vendin dhe për të krijuar mundësi reale që të rinjtë të ndërtojnë jetën e tyre në Shqipëri. Ne duhet të çrrënjosim këtë sistem i cili nuk mund të funksionojë pa diskutim pa mbështetjen e kreut të qeverisë Edi Rama. Ne duhet të ngrihemi kundër kartelit politik dhe kriminal që ka kapur policinë e shtetit dhe qeverinë, për të mbrojtur njerëzit, demokracinë, shtetin dhe të ardhmen europiane të Shqipërisë. Me datën 12 mars ne protestojmë pikërisht për këto vlera dhe kundër këtyre krimeve. Faleminderit.